këngëtarin nga komuna Preshevës Gjergj Presheva, ka ardhur me projekt të ri muzikor. Këngë kjo e lansuar më 10 prill dhe e pritur mjaft mirë nga publiku shqiptar. Ky është dhe projekti i tretë muzikor që hyn në repertorin e këngëtarit preshevar, i cili tashmë po arrin famë si në treva shqiptare, po ashtu dhe jashtë. Zemër ti nuk e, është një balad dhe si pas Gjergjit është edhe kënga më e mirë që e ka realizuar deri më tani. Dhe po ashtu, prej që në përmjet kësaj kënge, të korë sukseset të më dhane të ardhmen. Dhe më thonë, tash kjo është kënga e tretë që këmë realizu vetë. Muzikën, ideja të muzikës dhe më thonë, në një këmbo, tekstin Vullnet Saliu, prapë edhe të kësaj kënge e ka bo, u në qëzu në studio të Nexhi Buniqi, Ljubljana. Edhe mësafir, si gjithar, do më thonë, e ku më asti stafën me gitare, cili më mërmendja që aje ka zbukuru këtë kam. Edhe, videoklipin e ka bo MAP Production, me sot ka të ju. Dhe shkipi, shpesojmë që, edhe besojmë që kemi bo t'i shka matë mirën, tash, mbarët publiku që shetë lërësëm. Kjo është baladë, bon pjesë do me tonë në baladë, një sperim thjesht moment ka qenë, do me tonë një idejës, do me tonë që du me bo një kangë të re, me Vullnet Saliu, ideje jënë konë të mijët edhe të Vullnet Saliu, që du me bo t'i shka dhe tekstin ma ka bo, edhe u mundu me bo atë matë mirën, do me thonë të mjë përshtarë pak kohës, trendit, sidomos e rinijës. Pasi që tash ka një kohë baladët, edhe përgjësi këtu baladët edhe muzika rap janë matë kërkume të rinija. Për momentin kom komente shumë pozitive, do me thonë edhe besoj që kjo këngë është një dhe më të mirët që këmë realizu. Arsia është se muzikën, idejët e muzikës jënë të mirët, edhe kur diçka bënë vetë, idejët i kituët, mund në nxerat ti shë andinë mas mirëti, e bënë atë më të mirët. Do të ketë shumë sukses kjo këngë, se ka tekstin pak, të më tonë që e ka beshi njerit, ma mi është ma i letë, popële e kapin ma letë, edhe tekstin, edhe si melodi është ma kapshme për njëzët. Kjo nuk është projekti i fundit muzikor për këngëtarin nga Presheva, pasi që projekte të reja do të vinë për sërinë të ardhmen, dhe tre këngët e lansuara shënojnë vetëm fillimin e një karriere të sukseshme.